ditë të shenjtë, 28 nëntorin, ditën e flamurit dhe ditëlindjen e shtetit shqiptar. Sot, në këtë qytet të lashtë, ku historia flet në çdo gurë e rrugë, ne nderojmë një nga bitë më të denjtë të dheut, një burr të paetur, një komandant gudimshëm, një zemër të madhe shqiptare. Herojin e kombit, dëshmorin Tahir Sinani. Për t'ju përkullur veprës madhore të gjithë atyre që ranan e kënd fushave të nderit, ju ftoj në 1 minutë nderim. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Sot para kësaj shtatorje, unë nuk po qëndroj vetëm për të përëruar një vepër artistike. Po qëndroj përballë një kujtese të gjallë, përballë një amaneti që na flet të gjithëve si me rujt figurën, me rujt vërtetën dhe me rujt dignitetin dhe historinë tonë kombëtare. Nuk duhet të flas sot për data e fakte, duhet të flas për parinë, sepse figura e Tahir Sinanit është më shumë edhe më tepër se një biografi lufte. Është një udhëzues moral për të gjithë kombin. Ai ishte mishrim i kurajës, i besës, i përgjegjësisë ndaj vendit. Duhet që kjo shtatorë të mos mbetet e heshtur, të jetë pikë takimi për brezat e ri, për nxënësit, për studiuesit, për qytetarët që duan të mësojnë pse liria kërkon përgjegjësi. Sot para kësaj shtatore duhet të them këtë: njerëzit mund të largohen, por vlerat që përfaqësojnë nuk vdesin kurrë. Tahir Sinani na la një busull që tregon gjithmonë rrugën drejt lirisë, dignitetit dhe punës së ndershme. Detyra ime si kryetar dhe detyra jonë e përbashkët si qytetar është të ecim sipas kësaj busulle, me bashkim, me maturi, me kurajo dhe me përkushtim për Prezenin dhe për Kosovën. Lavdi e përjetshme komandant Tahir Sinanit. E në këtë ditë të shenjtë, Prizreni po e shton edhe një medalje plus, duke ngritur përmendorën e herojit të kombit Tahir Sinani, që realisht qenia e kësaj përmendorje këtu i bën nder Prizrenit dhe luftës së kësaj treve për shterim. Unë i uroj Tahir Sinanit mirëseardhjen në kryeqytetin historik të Shqipërisë, në Prizren. Sepse pikërisht këtu e kishte vendin ai luftar i përkushtuar i atë dheut e kombit, që ishte në vit parë luftës në gjithë hapësirat e trojave kombëtare shqiptare, prej Shqipëria në Kosovën lindore në Maqedoni, për ta bërë atë dheun e tij të lirë e të bashkuar. Me nderim të pakufishëm përpara herojit të kombit Tahir Sinani, e për t'i thonë se do të jemi gjithmonë bashkë, gjithmonë me lirinë, gjithmonë me të drejtën, të gatshëm për të rreshtuar përsëri në luftë po të lyp nevoja, për të mos lejuar të cënohet amaneti i historisë dhe i dëshmorëve. Lavdit përjetshme e herojit të kombit Tahir Sinani, luftarit të madh të ushtrive çlirimtare, lavdi ushtrive çlirimtare e luftës së tyre heroike. Faleminderit. Le të jetë kjo ditë e madhe një ditë reflektimi dhe të mendojmë më shumë për gjakun e derat për liri. Të mendojmë më shumë për sakrificat që u bën ndërbrezët, të mendojmë më shumë për interesat dhe dignitetin tonë kombëtar. Ta gjejmë forcën që të bëhemi bashkë në shembullin e herojit Tahir Sinani, e gjithë të rënëve për liri, të punojmë për forcimin e kombit tonë, ta zhvillojmë vendin e ekonomi, arsim e shëndetësi, edukim e siguri. Të tregojmë botës se ne jemi popull adhetar, se ne kemi nder e kemi besë, se jemi popull punëtor dhe me vetdije të lartë, se gjakun e derë dhe për liri nuk e falim, nuk e shkelim e nuk e harrojmë. Qytetarët Prizrenit dhe gjithë trojë shqiptarë, ku luftoi e derë dhe gjakun herojit Tahir Sinani, ta gëzoni shtatorën dhe qofshi gjithmonë faqebardh e në shërbim të dheut dhe amanetit të të rënëve për liri. Urimin 28 nëntori festa flamurit, dalja publike e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ditëlindja e komendantit legjendar Adem Jashari, lavdi herojit Tahir Sinani, lavdi gjithë të rënëve për liri. Ju falenderoj. Rënja e tij dhe bashkëtarët e tjerë në malet e Korabit
i buri ka pak floriri veprimtarisë së tij atletare e shëritare. Ai e dinte se synimet e lidhjes së Prizrenit nuk ishin përmbushur, prandaj e ndërmorri hapin e duhur për ta përmbyllur këtë kapitull tragjik të popullit shqiptar. Pjesëmarrja e këtij luftari të paepur, e këtij luftari të madh, e komandantit Trim nga fshati Gri, në kaq shumë fush beteja, i bëri jehon këtij synimi madhor të kombit shqiptar. Shtatorja e tij e vendosur pikërisht këtu në Prizren, që po përrohet sot me 28 nëntor, është trokitje në ndërgjegjen tonë se kemi ende rrugë për të bërë në përmbushjen aspiratave kombëtare. Ky burri i heshtur, me pamje kaq madhështore, u bë simboli përpjekjeve tona për liri e për bashkim, ndërsa Prizreni, si kryqëzeti historik i shqiptarëve, e meriton ta ketë në xhirin e vet këtë vigan të kombit shqiptar. Lavdia e tij do të frymëzoj brezat, ndërsa për ne është mësim se mbi të gjitha dashuritë qëndron dashuria për atë dheun e kombit. Është detyra jonë të mos lejojmë asnjëherë që sakrifica e dëshmorëve dhe luftëtarëve të ushtrisë të Kosovës të zbehet, të harrohet apo të shpërngohet. Liria e Kosovës është dhuratë, s'është dhuratë, është çmim i paguar shtret nga bijtë e vijet më të mirë të kombit. Prandaj shpresojmë që padresia që po bëhet kreve të ushtrisë të Kosovës në hap do të vijë në vend dhe do të trehen fitimtar e çlirimtar ashtu siç ishin në qershorin e vitit 1999. Të nderuar të pranishëm, në këtë ditë festash, le të mbajmë kokën lart dhe të mbajmë flamurin kuqezi me krenari. Le të kujtojmë çdo hap të UÇK-s, çdo vete, çdo emër dëshmori. Le të kujtojmë se liria është amanet i shtrenjtë që na kanë lënë. Lavdi komandantit legjendar Ademir Shari, lavdi komandantit Tahir Sinani, të cili sot po na kthehet në bronz. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, rroft 28 nëntori, dita e flamurit, dita e unifikimit shqiptarëve kudo që janë. Në emrin ju përshëndes në emrin tim personal dhe të komandantit të përgjithshëm të ushtrisë lirimtare kombëtare, e sot lider i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, zotëri Ali Ahmeti. Sot, në këtë ditë të shenjtë, të 28 nëntorit, ditë e flamurit, ditë e pavarësisë dhe ditë e ushtrive tona çlirimtare, ne përulemi me respekt përpara veprës së heroit Tahir Sinani. Me këtë përmendore nuk nderojmë vetëm një komandant, por nderojmë një gjarë të kombit, një luftëtar të lirisë, që jetën i kushtoi tokës, flamurit dhe popullit të vet. Tahir Sinani ishte shembull i guximit, i vendosmërisë dhe i sakrificës së pastërt. Një njeri që nuk kërkoi asnjëherë lavdi personale, por vetëm lirinë e popullit shqiptar kudo që ai jeton. Sot kjo përmendore bëhet kujtesë e përhershme, një amanet për brezat që vijnë. Liria fitohet me sakrificë, ndërsa ruhet me unitet. Le të qëndrojmë krenar për bijtë tonë si Tahir Sinani, të cilët me veprën e tyre na mësojnë se atë dheu është detyrë, nder dhe përgjegjësi. Lavdi jetës dhe veprës e heroit, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit, gëzuar 28 nëntori. Sot, në festat e flamurit, na mungojnë fizikisht krijuesit dhe themeluesit e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Na mungojnë fizikisht udhëheqësit dhe themeluesit e shtetit të Kosovës. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi. Dhe ne
krahas nderimit, krahas respektit, duhet që japim edhe vendin meritor gjithë atyre të cilët kanë luftuar dhe kanë bërë përpjekje me kontributet e tyre për të ardhur deri te liria. Por edhe atëherë kur preket në vlerën e shajt të ushtrisë shkrimtare të Kosovës dhe ushtrive tjera, ne duhet të reagojmë. Ku ka padrejsi më të madhe, ku jepet mundësia nga një rezolut e Këshillit të Evropës të shpikin e shpifin si që ishte raporti i Dick Martin. Dhe sot, institucionet tona, krerët e institucioneve tona, po gjitha institucionet me kamgullësi duhet të kërkojnë drejtësi. Duhet të kërkojnë se çfarë është faktuar nga ky raport dhe nga kjo shpifje. Përderisa nuk është argumentuar asgjë në këtë drejtim, kinse ushtria shkrimtare e Kosovës ka bërë trafikim organesh, edhe kjo gjykatë politike e padrejtë është dashur të jetë inekzistente. Të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar invalid dhe veteran të luftës, të nderuar drejtues të institucioneve të Republikës së Kosovës, Republikës së Shqipërisë, të nderuar të pranishëm. Së pari, më lejoni t'ju uroj me zemër gëzuar ditën e flamurit, qofshim gjithmonë të bashkuar dhe së bashku ta çojmë përpara amanetin, ëndrrën dhe idealin e atyre që dhanë jetën për kombë e për flamurin. Gjaku i dëshmorëve është gur themel i të ardhmës tonë dhe s'duhet ndalojmë deri në ditën që çdo trev shqiptare të bashkohet në një flamur, në një qëllim. Sot, në këtë ditë të shenjtë këtu, në Prizrenin historik, u bë e mundur vendosja e shtatore së komandantit të 3 luftrave, Tahir Sinani. Një shtator që do të qëndroj përjetësisht krahas komandantit legjendar Adem Jashari dhe krahas të gjithë atyre bijve e bijave që dhanë jetën dhe sakrifikuan gjelmën shtrenjtë për këtë kombë. Në emër të familjes Sinani, ju falenderoj nga zemra të gjithë ju që jeni sot këtu për ta ndarë me ne këtë ditë madhe të shënuar. Falenderim veçantë për iniciatorët që mundësuan ngritjen e kësaj shtatorie. Falenderim veçantë për zotin General Selim Krasniqi, Kujdes Lame, Komunës Prizrenit për organizimin e kësaj ceremonie, për skulptorin zotin Maksimero për punën e shkëlqyer. Faleminderit gjithë ju që jeni të pranishëm sot. Lavdi gjithë të rënëve për liri. Lavdi dëshmorëve të kombit. Tahir Sinani për shkrimin e brojtës. Facilitet për ekipën Prizrenit për krejt Kosovën dhe për gjithë Shqipërinë. Faleminderit shumë.
digës me bretu manova, kanë paston ta hirë Sinoni, tash ta hirë Tetova, kanë paston ta hirë Sinoni, tash ta hirë Tetova. Rruga jon ka nis me shekuj, shok ju mos ujtani, nëse donit me kujtoni, amanetin vani, unë jam veç një shtirin pa, nuk të shtiria. Kanë paston ta hirë Sinoni, tash ta hirë Shqipënia, kanë paston ta hirë Sinoni,